Në praninë e veteranëve të luftës, invalidëve, familjarëve të dëshmorëve, si dhe mysafirëve nga vise tjera të Maqedonisë dhe nga Kosova, sot në kompleksin memorial në fshatin Vaksinc u përkujtua rënja heroike dëshmorëve të kombit Fadil Nimanit, komandant Tigrit dhe Zaim Zeqirit. Duke folur për rëndësinë e kësaj date të rëndësishme për kombin ton, Ismail Bilali në emër të këshillit organizativ ndër të tjera tha: 24 muaj ishte ditë e luftimeve të ashpër në Vaksinc. Komandant Tigri ju lajmërua luftëtarve se të vi me 7 ushtarë të njësisë speciale Skënderbeu. Dhe me 25 maj, herët në mëngjes, Tigri arriti në fshat, e pas e Vaksinca ishte rrethuar me tanke, blinda e topa, ku një pjesë e madhe arsenalit, armikut i kishte ardhur në ndim nga Serbia. Mirë po, Fadili nuk e njohu forcën slavë maqedonse. Ai bashkë me shokët i priu një luftë të shejt kombëtare, ku arriti të bëj dame të mëdha. Më lejoni që ne emën të familjes Nimanin nga fshati Gërgoc, komunë e Gjakovës, që falemëndroj gjithë e pjesëmarrës në këtë përkujtimore, në këtë tupim. Ato të cilët e harrojnë emanetin e dëshmorëve, ta dini se ato e kanë harruar fejen edhe kombin. Me këtë rast në zënës të shkollës së fshatit lexuan disa poezi, kurse më pas të gjithë të pranishmit bën homazhe në varrezat e dëshmorëve.